Si ka mundësi më të zje? Pse s'ke futi avokat? Pse më ka ardhur në Personi që ka qu 56.500, ti e një. Po. Pyte për çështjen teme se trego. Se ma tha krejt. Pse ta tha? Po. Kiara. A i duar për Turqia jo? Po, për kokë familjes. Shko. Merr avionin. A të shkoj t'i pres biletat? Po, ti preson që pasaportin. E kam bashkë ka ero. O gëzal. Qa të zia jero, kardere. Do vi pra nesër më ke atyru. Vile krejt ta maron, si e do. Qa kardere jero. 15 dit, 15.000 euro. Vile në një Qa lekzi jero, Jetë jar, pa ja. gjumë në në motrë. Tang Nuk me du ti, viler, jetë pa ja. gjumë, krejt sa ime. O vil në në motrë, si këtë da marrë me të bëndë masazh, mund të shmë të dalë. Ti ke shef me bon kështu. Show, kurse unë se bëj dot. Qa të zia jero. Për kokë të rëpë. Do t'i çoj pasaportat pastaj me rëp shtëpi. O pute kogo. Share to him, brother. I follow him. Zio karteri. Qa thotë Rudi? Rudi on top. Ja, shumë jena fik, na për në të fillojnë të falë, shalë. O Zio, Nesër të rëzia. nesër do munohem, janë ato 2300 euro që mi ke lënë të ajo adresa, që mi ke falë. Kam për t'i gjujt tyrë, Nuk du, os, se jam të e rregullu atë adresën. os mi intere, o gëzat. E ardhë të gjujmë për qefte loja. Rëp tjo. E, nuk doli llafi jot, nuk vajti Klevisi. O vlla, Klevisi duhet O Gigi. e, po të ngjoja o Zio çfarë që po thoje Jo, që nuk Gigi, merrem qatë me numër kam, Gigi. O Zio, Duam pak në telefon, po. po të ngjoja çfarë që thoshe nuk ik i në për protesta se më fusin në burg. Po Zio, po të ngjoja për këtë protestën që thoshe të fusin në burg. Rëp të she vërtet fusin sak në burg, më vdek motra. Qa fati Kozaku, në zgjohet nga gjumi i bët zi oferta. Po normal që më bët zi oferta Si se e Gigi-a, se me si kam qonë dalë një herë Gigi-a, 200 zijës. me qonë Gigi-a, ashtu e kam numrin. Si e Gigi-a, se Gigi-a ka Leon. Bishe, si kam dalë një herë nga Hajde më shkru. S'ka shans. Unë jam o zi, po si e ti, se me qonë ti merë në telefon. Ja ku, bjeri. O Gëzaka, kam ndru numër telefoni unë? kur? Qatë numër kam. Qatë numër ka? Së hapën, së hapën. Se ke ndru kur, edhe shumë mirë bo. Unë e ndroj e zio se O vlla, na jam i qyrë, shpërndaj. kam gjetë 800 telefonat, apta. Edhe familjen e kërkoj. Me emër marr në telefon. E kanë shpënda numrin. Pritni se më ka shkruajt ajo. Shqipni, shqipni. Stay ka o koz. Më thot ti do marrësh për 4.000 euro për një real story. Jemi dakord. Heh. 4.000 euro për story, a e kuptoni? Për historie. Por, Po se poni 10.000, s'ka shans. se du më, po e di Kozaku mërë se më japin, unë shkej paguj për dhamt, mi pastru dhamt, shkej paguj lek. Edhe më thojnë ato, hajde merri 10.000, e nuk shkoj. E si ja bëj? Tallni Kozaku e ka. bë për 40 euro. Jo, se Kozaku se bë për 40 euro. Po. Për 500 e bë kozi. Për 500 e kisha bë unë. O më rob shtëpie, U bë ca sem. Brother, give the first one still Po sem, water. se se ve emin, baca Dubai. After. Drink something, plus the drop beer. Ajo është i lekët kjo, jo Adriatiki, kjo aty o kinez, rëpës janë esh. Hajde se ecim. One, one. One, one for him. Ecim më për makinë. Por juve që shani, ju si në të shabu sa mija sërpët. O kinez, ta jap Instagramin tem, veç për servisin e telefonave tanë, si e hidh shana për Instagram, më shkru që njerëz, ha, përfundove në reklama. Këto nuk e dinë se e kam vllarë, jam rrit me ta. Kinezin e ke vllama, uf. Që reklama, se s'ke bërë një reklama ti vetë shokëve tu. Bas të ati tjetrit që i pal, palo. Bas të... Që i palosh. O anima, O bac, po ty të thena bac, e burë, se ty të kena bac. shumë faleminderit anima. Shaka se me ty e kësë të kohë. Ja, ma E kam semi shaka është, kisha, oro. ja, ma semi është mega luk, semi ne kena byra zero, vaj. Pa shaka baca. I, ja bëjnë këta. Are, intriganta ju. Thot qa të dojmë burë semi, qa t'i themi semit. Semi është mega luks. Edhe po tha i gjë, si themi gjë bacës. A si lloj shakaje. Si a si lloj shakaje që thu më ti Rizvan. Nuk hahen me dy lukë të baca. Unë s'kam hangër në herë me dy lukë të bacër, me një. Bac, unë s'kam hangër në herë me dy lugër, me tek lugë harë. Edhe atë lugë që ha, lugë e vogël, jo lugë e madhe. Rob Unë ju Kozak, që komentoni, unë e kapa shumë 800 euro shi e live në TikTok. Dola në punë 800 euro. Kush mi falër? Ikni ju. E, o Rizvan, ishi këta ropqima që në shajnë. Where are you from? Albania. Albania? You mafia? Mafia? You mafia? No, bro, TikTokist. I am TikTok, oh, bro. Allah. Wallah. Oh, very danger you. No danger, më vlla jam. Njerëz vinë në mënyrë përfundon është. One like this, brother. Okay, baba. Hiç mi kalacak? Lentil, lentil finish. Maybe in the tomato and chicken, fish. Lentil, Fish. Yeah, fish. Yes. One chicken. Chicken, fish. One Lisa. O Zio, ti kun e, ati sjell biletat. Me Ato, one this. Bjer me, o, kosa. dakor, do t'i çoj privat. I ka zio të shifna, e, Fish, fish. Him fish, me chicken. ti e të prita rë, po s'erdhe rë ti. Ha? Chicken. Ti e të kam kërku të natën, po s'vije rë. Same one. Calamari. One calamari. Yes. One. Yes. What is this, bro? Börek. Parçanka börek. Byrek. Po zio vllaj, ati ke unë zemra. Du fort, në gjona në privat.